Kjo është Beograd është këtu. Ke për ato mos se këtë partitë janë të regjistruar në Beograd. Po Beograd është regjistruar. Se qyre, u bon bashkë kundrej Albini dy port. U bon bashkë sa u kon presidenti Rugova gjallë se po him anë edhe knej veç sa u kon presidenti Rugova kur është pyetje Kosova. Shkurtimi se i kam edhe do po më po. Nalu mos u ngut. Kur është në pyetje Kosova, shteti, Ramush Haradinin me një grusht vote e bëjke kryeministër, që s'lëshojke pe Ramushi, dojke mu bo vlo kryeministër. Edhe e bëjke kryeministër Ramushin. Qashtu e boni Bajram Rexhepin. E pse Lumiri, Lubomiri, nuk, nuk, nuk ju avet Albinit mos me shku në zgjedhje, mos me ja pshtu 2-13 milion, e me thonë, po more, që, urdhno, edhe, edhe me pshtu pe zgjedhjeve e me, me vazhdu Albini. Kur Albini t'ja dha zoti tash i fitoi zgjedhjet. Po, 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 shtu tash ti pe, pak po më vjen inati se pe hup muhabetin. Ti a e ardhë me kajt për Albini, shka o ka e bon atë politik, a e ardhë me kajt dertet tua që ki vlla me jo, vra, jo. me ki dertet që ka ngan ti edhe unë, po, na dy veti. Jo më prek, mu Albini s'o kam jo, pëlqen, kjo punë hiç mos më rast në LDK. Po. Tu ke llofi LDK-s. Po. E tash, unë kum fol 100 herë dhe po flas sonte apet. Unë për LDK-n kum fol gjithë. Unë për Ibrahim Rugovën, bombat e Rugovës i kum mojt gjithë men. Mm. U bon tash do me numru do të vrëm se një jo me të bërë se kum numru ato shumë interesant. Unë vllaun tem me 2 nëntor 99 më vranë. Po, vrasja e parë politike në Drenicë është vrasja e vllaut tem. Po, Hakimirit. Po. Një djalë me dy fakultete, një familje kombëtare gjithë. Po. E tash, hini ren vrasja. E vranë të në luftë Ismet Rahmonin me tre pluma mas shpine, ish drejtor i shkollës në Çarevë, thanë e ka vra vehten. Me tre pluma mas shpine. E ka vra vehten. E vranë Xhafer Behromin, Xhafer Behromin, e ka vra Jetullahi, vllai Xhaferit, vetë Samia më ka vra vllaun me gjithë djalët vet. Leve çka thot ai se me thon këtë po s'bën me Nalu mos u ngut. Mos u ngut të kryu në tash po, të po, po, pastaj më po shumë akuza. Ja, mos bën. Tash mos folshim drejt realitet li e krejt. Po, e tash, u çu u çu Jetullahi më ka thonë me gujt vet. Jetullahi ka pas vlla Xhaferin. E vërtet, Ai po. nuk një llës. Po e thohe më herët. E po, tash, po. mirë boll. Edhe po ju him rend të në sa vrasje, a ka nevojë me numru ju? Po dal veç të një të një që ka ndodhur me 15 gjashtit muj 2000. Halil Dresha i Nëbërgjanit. Janë shkue Halil Dreshën në Nëbërgjanit e kanë vra në shpi t'vet, në dhomë ratë me gru i kanë ra kallash. Ka një baba në dhomën tjetër që krisi kallash, u çu plaku u dol, veç në pijame, t'ja kanë fut plaku, t'ja kanë fut krohin. Vllavi Halilit është në Evropë, jashtë. S'po ja ngjes me emën ku. Ka po thirr dikush na pengon telefon, a mos më nal. Dikush dikon në thirr na pengon. Nal. Po. Ë ai i ka pru s'di sa maune mall për UÇK për ushtar në kohë të luftës. Kena shumë sene me fol tjera për çto po. Na lë mos u ngut, ja që ato më duhet mi krye. Po, po. Edhe ai ka pru mall. U çue edhe kur u shliru Kosova, i ka pru s'di sa maune pe atjehit me mall për refugjat po, për njerëz. Po, po, e tha marrë, po. Veç edhe pak. Po. E tash, mu çu me ja vra vllaun, një qasi burri që e ka bon qat kontribut të madh. Kush janë këta bre? Kush janë këta? Këta na kanë vra PDK-ja, ja pas kanë nimu edhe LDK-ja, mjerisht këta na kanë vra edhe u kry puna. Po, a do mi pak të do pyetje tjera se më kanë të kumet bashkë. A, do me thonë, ke thonë që je taku me, me kështu privatisht me Nazim Bllacën, apo? Po, një dy herë jam konë te Nazimi. Pse, kush të ka çu te ai, qysh je njoftu? Jam shku vetë te Nazimi, unë se e, i dul fjolla Nazimit, po? që si vrasëse, si e rujke Euleksi, edhe Euleksi më gjafke mua, edhe i veta, thash, a bon me ardhë me bisedu me tonë, thash, më intereson puna e kerrit. Çfarë, a, a kanë vepru edhe ata me qatë kerr, Opel Omega zezë. Mm -hmm. Thanë, po hajde, shkova, unë edhe as armën s'ma morën, heq hina te Nazimi, thash, bila hajgare bona, thash, ty të kajtë nona. S'ta doj ka heq sa i të thirë, më shmi anor. Ha? Mirë është. Hajde bre, Roma po, është, po. Rama thoqë. Edhe, tani, hina, thash, më më kallzu ti mua, se ti s'je konë, e di. Thash, po, me kerri çfarë u konë. Tha, për kerr, po të kallzoj, tha, u konë Opel Omega zezë me qato kena operu. Tha, e kanë morë ata tjerët, e kena morë na, tha, me qatë kerr kena operu. Për qit rast, jam shku me vetë, se thesha, a din me më kallzu ai diçka për vlla tem. E akuzat atje që i ka bo në Hagë, dolën rrena që janë ato shpia verdhë, dolën rrenë e Nazimit. Shpia verdhë në Shqipëri? Po, po. S'ka pas të bëjë ai me ato, se kum ni unë atë punë. Po, jo, jo, Nazimi s'ka bo për shpinë e verdhë, kurgjo? Jo, jo, jo që ka bo ai, po, do me thonë... Po. Jo, jo, ajo u kon, ajo u kon vetëm Dick Marty, vetëm me po. hin, vetëm me me shtin loj këta.